Pas një debati maratonik me 70 vota për, 2 kundër dhe 2 abstenime, në leximin të dytë deputetët miratuan ndryshimet në ligjin për buxhetin për vitin 2016. Po për këtë kishte akuza dhe kundër akuza pushtet opozit, sidomos kur u përmendën specializantët e bapun të shëndetësisë. Seanca nisi me 2 orë vonesë që nxitje dhe reagim të ashpër të opozitës. Deputetët u desh të presin 2 orë për të nisë seanca e kuvendit të Kosovës. Por më shkurtër ishte pritja e kryeministrit Isa Mustafa, i cili lëshoi sallën për të vazhduar me agjendën e tij dhe për të kthyer sërish në kuvend në orët e pasdites. Me 2 orë vonesë filloi seanca e kuvendit me ardhjën e kryeparlamentarit Kadri Veseli dhe nën kryetarëve. Ai nisi seancën pas sqaruar vonesën. Japi punimet e seancës plenare të kuvendit të Republikës së Kosovës. Reagoj shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjufca, duke akuzuar koalicionin qeverisës se po bëjnë pazare për bugjetin e Kosovës. A më ku njerëzit presin 2 orë, kjo me të vërtet pritja nuk ka më kuptim. Dhe me që jemi në pikën e bugjetit, unë e di saktësisht pse jemi vonu 2 orë. Jemi vonu pikërisht për shkak të kësaj pike, cilën po e diskutojmë. Ju keni bërë deri para pak kohësh, deri në ora 12, kër u këthym në seancë, dhe me siguri që negociatat e juja kam fillu herët mëngjes, me lidhën demokratike të Kosovës, për mi kry aksham pazarin e këti ledzimi dytë të buxhetit të Republikës Kosovës. Reaguan shefat e grupit parlamentar të LDK-së e PDK-së, duke mohuar akuzat e Konjufcës. Më të vërtet është, për kësë qardje, deklarata e Zotit Konjufca, sepse duhet me na e thonë, unë jam kryetari grupit parlamentar dhe asni akshon pazar dhe asni biset, s'ka marë pjesë, asë që është bisedue për bugjet. Dhe sepse është vënu së onca, kryetari sigurisht mëret me e thonë, sepse është kryetari dhe ajo është vënu që i ka arsujet e i thotë sigurisht, por ajo që unë më theme përgjithsi, kjo s'ka të bëj me bugjetin. Për vonesat, për ato pazarët që thotë shefi grupit parlamentar është absurde, po unë po them falë kryetarit se ju duhet t'i përgjigjin, po leti lexon, po dhe ato i tërgojnë se ku ka qenë kryetari dhe me kënë ka qenë në takim. Por që kjo republik, kjo shtet është bo pazar krejt prej koalicionit PDK-LDK, këtu nuk ka asë një argument ma të qartë sësa vetë marveshja e themelimit koalicionit. Po ju a e dini që në marveshja aty shkrun, që PDK-ja me LDK-n kom i ndo këtë bordet e pavarëve, me militant tyre partijak. Kjo është, jo që është pazar, po është pazar ashiqare, është pazar publik, i cili nuk më shefet. Debati për leximin e dytë të buxhetit të Kosovës për vitin 2016 vazhdoi me akuza dhe kundër akuza midis deputetëve, sidomos rreth specializantëve të papunë të shëndetësisë. Sqarim dha ministri i shëndetësisë Imet Rahmani. Deshta them që sot po fillon në sëndarja buxhetit, po fillon vetëm zbutja këtij problemi, sepse 300.000 euro nuk mjaftojnë për me mbulu këta 5 muaj të arshëm të nëse inkuadrojmë ata në sistem të tonë shëndetësor, për pagesën e pagave, për këta 100 e sa. Problemi është që duhet në bugjetin, në ligjin e rritë bugjetit, ne të sigurojmë vende të reja të punës, me mënyrë që këta specialisti sistematizojmë në punë të përhershme dhe jo ta së ku që është bënë zgjidhje për kohshme. Për këtë kategori dhe për gjendje jo të mirë shëndetësore në vend jashtëpër ishte kryeparlamentari Veseli. Edhe duhet me ilan shakat mes neve. Kërkush të këmë bërë ahat, sepse menon se ka pare ma shumë edhe këmë arrit me kriju sigurit, shëndetit vetë dhe familjes vetë, sepse shumë fëmisis munën më shëru. Duhet me jek në njërë dini teqme me pillu me i trajtu. Duhet qdo kuadrë mës me ilan me ikë. Edhe kjo lidhet edhe me këta specializant. Nuk uzojmë ilan nudhe. Nuk ka matur për një shoqëri, për një parlament, për një qeveri, se sa kur njerës doktorat jesin e rrugve, edhe me shku me punu rojtarë. Reagoj deputeti vetëvendosjes Fisnik Ismaili. Kritikoj ashtë për Veselin se këtë gjendje ka silur pikrisht pushteti. A i madje kërkoj nga Veseli të aprishin koalicionin me LDK-n. Edhe ju folni këtu që ishme regullu sistemin shëndetësor ta shetutje, e 17 vjetë jeni ju pikrisht ju ata që keni prunë këtë gjendje. Qështë ju vjen turpë mërë, unë e zdi qështë keni ftyrë mas pari.
hiç nuk, unë zdi që shkeni ftyr, me najtë që të edhe me ndëgju, edhe mu bo kështë kërgjës ka ndodhë 17 vjetë. Bëni diçka, ose prish në koalicionin sëde, po im zgjede se që të nga keni pru. Ftyrën e gazë se cili pe i vejti, tjesh, ne po vlasëm për qështë cilat ka të bëjt drejt për drejt me interesin e njerëzve, e ajo se a prishet, a nuk prishet këj koalicion, e vendosëm ne që ka jemi partner të koalicionit. Kjo zbarët pe ju. Shumica amandamenteve kaluan pa marrë mbështetjen e shumicës së deputetëve dhe me kritikat të shumta, por në fund me 70 vota për, 2 kundër dhe 2 abstenime, kaloi shqyrtimi i dytë i ndryshim plotësimit të buxhetit të Kosovës për vitin 2016.